Përshëndetje të gjithëve. Një tavë me kos, hudra dhe mishingji do përgatisim ditën e sotme. Është një recetë e thjeshtë që shijon edhe në dimër, por edhe në verë. Pa mburko filloj me njerë nga puna. Për mos t'i bërë video të gjata, unë mishin e qingjit e kam zirë më parë, është më shumë se gjysëm i zirë. E vendosim mishin në tavë, dhe e kemi gati. Në t'i kanë shtojmë diku të 50 ml vaj ulliri dhe pak gjalp. Shpejt e shpejt grim edhe një hudhër të njom. Në munges të hudhërës e njom mund të grimi dhe 5-6 elpin hudhër të dhatë. Hudra është gati, e shtojmë në tikan ku kemi shtuar edhe vaj ulliri edhe gjalp. Sa po të filloj të ndihet ajo aroma e hudrës, do shtojmë 4 rrugë të mbushura plot me miell. Ky është momenti i dur. Shtojmë miellin. I bëjmë një përzierje, jo mielli të marrë ngjyrë të kuqe, por thjesht të zverdhet. Mielli është gati, kullojmë lëngun e mishit e qingjit dhe shtojmë në tikan. Fillojmë ta përzijmë me shpejtësi që mielli mos të na kokrizohet. Vazhdojmë ta përzijmë derisa masa të filloj të trashet. Pak nga pak po fillon të trashet. Nuk duhet më shumë se 5-6 minuta, pasi lëngu i mishit ishte i nxehtë. Dhe salcën e kemi gati, në një tas shtojmë 3 vezë. Shtojmë një lukë të çajit me kripë, i grim piper të zi, për t'i përforsuar edhe më shumë aromën e hudrës, do t'i shtoj edhe hudhër të bluar. Edhe pak, vazhdojmë t'a përzijmë. Pak nga pak, fillojmë të shtojmë dikut e 400 ml kos, ose e matur në gota kuzhine, 2 gota të mbushura plot, 2 gota të ujit. Bashkojmë të gjithë përbërësit, por në fillim bashkojmë salsën, salsën me miell e gjalp, me salsën me kos edhe vezë. U bëjmë një masë homogjene. Në tavë kemi vendosur mishin e qingjit të zirë më parë dhe si përshtojmë salcat e përgatitura. E zhysim tërësisht mishin në salcë. Shumë pak vaj ulliri sipër dhe direkt në furrë tikut e 40 minuta në 220 grad. Me gjitha të, gjithmon pikja varet edhe nga fura juaj. E vendosim në fur. Kjo është gjëndja e tavës së sapo pjekur, kundërmon arome mirë dhe natyrisht që është edhe shumë e shishme. Ju falenderoj që më ndishni.